turizmit këtu në Bruxelles, ku personalitetet larta botërore, president vëndesh, kryetar shoqatash të turizmit, sekretarja e përgjithshme e Unionit Turistik Botëror, e cila ka qenë e ftuara speciale në këtë edicion të 5 të Forumit Global të Turizmit, kanë teksuar një fakt shumë të rëndësishëm në 5 prej shtyllave kryesore që po diskutohen sot për turizmin në botë. Turizëm i qëndrueshëm, por jo vetëm, dhe me turizëm të qëndrueshëm nuk duhet të nënkuptojmë vetëm thjesht ruajtjen e mjedisit apo të trashëgimisë kulturore, por mbi të gjitha mirëqenien e komuniteteve të vogla lokale. Nuk duhet ketë më absolutisht qytete shumë të vizituara si Barcelona apo Parisi, apo Roma, apo qytetet të tjera të Europës, apo qoftë edhe Brukseli, qyteti në të cilin po zhvillohet kjo konferencë. Duhet që ky fluks i madh turistësh në të gjithë botën të rrjedhë edhe nëpër komunitetet e vogla lokale, në zonat rurale, në qytetet e vogla të pavizituara, në një farë mënyre pra që të shpërndahet në mënyrë kapilare në të gjithë botën, me qëllim që mirëqenia përmes trashëgimisë lokale t'i takojë edhe komuniteteve të vogla të këtyre zonave lokale apo rurale, kudo nëpër botë. Ky është sot refreni kryesor i kësaj konference apo i këtij forumi që po mbahet në Bruksel. Le të kalojmë pak momente nga kjo pushim kafe që po zhvillohet tani midis 2 seancave të gjata të kësaj dite shumë të bukur.